Donald Trump foli për një masakër amerikane në inaugurimin e tij 4 vjet më parë dhe kështu përfundoi presidenca e tij. Historia nuk ka mbaruar ende, por trazirat e verifikuara në Washington bëjnë që të ngrihen pyetje të shumta mbi atë se çfarë planesh afat shkurtra afat gjata ka presidenti. Trump dhe unë kemi një bashkëpunim të gjatë, por urrej që gjërat shkuan kështu. Ka këndvështrimi im, ai ka qenë një president kryelart, por sot, gjëja e parë që mund të them, është se mua nuk duhet të më llogaris më. Mjaft është mjaft, jam munduar të jemi dobishëm. Ndërsa Thomas Gift, profesor i shkencave politike pranë Universitetit të Londrës, e mendon kështu. Ka pasur një sondaj nga YouGov i publikuar këtë mëngjes që tregonte se 45% e republikanve, fuqishëm apo jo, aprovonin bastisjen e godinës së Capitol Hill. Ky është segmenti së djathës amerikane që mbështet Trump, që pranon deklaratat e tij të pabaza për zgjedhjet të manipuluara dhe që është tejp masep aktiv. Është gjithashtu segmenti tjetër ku shumë republikan kanë frikë të bëjnë armiqësi me të dhe është një segment i popullsisë që mund të vijojë të mbështesë ambicjet politike të Trump edhe pasi ai të lërë detyrën. Pasi Kongresi konfirmoi Joe Biden dhe Kamala Harris si presidentin dhe zëvendës presidenten e ardhshme të Shteteve të Bashkuara, Trump u zotua për një tranzicion të rregullt të pushtetit më 20 janar, edhe pse ende nuk e njeh humbjen dhe vijon të sfidojë rezultatin e zgjedhjeve.